Şey O daha. zaman asnıyor. Oj lula felemin diri ciddi ya Yo de minne basken su. drovolo mana, skak še pošta te me kalablauki. Kolej še live do Ma her, pošta ti ket kalablauki. çeyit. Ma çeyit po, pa Marit. çana. Zare ti spo bajka me tle on vetë, se si po tli kën vetë. Jo, për ata, po të gazuva bre. Ti një shtini, shtini, ta shetë të napëse me a qaj e ma i cëpëse. Shka ka o tre. Ne adim se a se a ha Abdullah. Abdullah, e Abdullah, po. Lojki në maqina, veç lojki, shkojmë për lojka, qaq, ninja, fandiri. balona. Hajde, shkrovu një e ma dhe shti i pit, a, thuj. Traktori. A guma e traktorit. Sa sotin ti veç Ko puci fan, respekt. Ti veç kish ke il dikun, afrem fan deri. U ki, fan deri të shumë. U fat janë leka, fan deri të shumë. Basha, zotin kjo pas ka shkel, një thë unë njës. Kur shkel është një thë ati, Bam na follow, po shreftë Ashtu bën e gorgin follow mos ju ik sen. Apo thu për mua apo? bam na follow, se e meritan valla, se shumë i humorist, seriozisht. Ja vetëm thon shumë je i heshëm në rrove llafin. Leshti. Lyp do mëri pak nështa e kina i shoqë që të heshme aty. Bën e follow, shu që jem e hishme, shu që jem, shu kitë të hishëm. Ej, për një që të shri seria se në shtë më në nësi. Unë e rrita seria se më në nësi jam të ranu. Jo, na s'po menojmë, na pëshofë mi që jetë ranu, s'ka ven me menu këtu. Total shade, kësu, shati! Faleminderit. Hiqë Hajde nëse dy lule, hajde. A pa të lejtë move? Po valla e kryta E E më biti sa fitove, e po qa po të vinë lullet ma shumë mu. Hajde lule me të mujtë e ty me të bidis. Jo, ne pra me kom pas lojen, as nuk i foli lojes. Vuk, për shëndet, ju i zemë. Vuk i fanderit, ma te që edhi fanderit kërë. Pse be më thirin që shtu be kure din që jam live o vla, pse më thirin? Shka i ndodhi kësa ishte? Jo be vifinu në mire e kam, po mu po më thirin o vla, mu po më thirin telefon. TV, falem derit bruda, na fitove pram, po më qyshja. Hoj malsore. Uaj, malësore! Uaj, ninja! E për shëndet a vlo një erë që të rrita natën urime të bone këto pashfamin. Hej, ta luna vizë e qëtë se i kam. A, për ti kalë gjë që ki pi jashtë. Për jo, mëra janë të i shkrujt, janë të e thirë. Po, jam të dalë me pikofem. Ku po del? Në mëralët. Bu pi cigare që shto. Në Emerald? Po. Ani që shko kështë ndrej, që kështë zbukuru, Allah po disa gjallin për toke pas Po keme ta qi. më të drejt janë zbukuru për vetë, a që shpo thu? Po thamë Allah po disa gjallin pas keme qi për toke, kështë ndrej, që kështë zbukuru. Hello, okay. Ej, ngëm, une për vete, une, so shkuva, dejte frizirka, i lojta flak, mi lojti, mi tere, mi drejli që shtë pak, edhe dula pej qati lokoli, Laura në Komoran, si dula për qati lokoli, kaloj një kërë qanina, e zgoti kryt një djallë, këtë ju drullu qopa. Ja, Kish e yeah, se, e, so malç. qaj lokal.
Ngom, e mirje, Po pse mos me të këshirë, pse mos me të këshirë gjinja, e mirje. ta po tham edhe ja frizir, ka që minë që flok mirë, dy qysh, po më duket që a frizir kishë efekt për mësit një. Po, e mirje, Ku po, e mirje. kërë më ta ngrej fotin e zhag e me ta prut të dejra. Po, shakit, këshirë, mos po bje dikun në kismet mirë, se e mirje, i meriton dhe një djajtë mirë, pse jo? Bola. A po mni në dreç? Ja, jas, ma keni mor lujen, more maj muna, more tin zoko. O vuki be o shpirt, ej. Kujt Buki, mi gosu. bir? Nale me shpa kujt i tha majmun? Ai se ta kop nesër. Bre, mos mu thu majmun, këtine mos ju thuj. Ai gore bre bona, Ma ai jeni shakua zemra. unë, dbi boks në unë në rikfest ashtu. Ari kfers. Ari kfersit më nëndani. Hej, të ngnijëm. Topa, u bërë vdrejtë që të më Hej, përgjë. ari kfersit të banë si të gëmaf dhe të O, bjetë hajtë, ma zorë, hajtë se Ti të me eshte. kur na i Hajtë, ma kelë. zorë, mirë, Ti ma me kur zorë. na i kelë, së dhe ratu, është fëpë pëpë. Vdrejtë që të Hej. më përgjë. E bëna mirë. O, u faleminderit shumë. O, u faleminderit shumë. Në kejse të prizit. Shkla, kejse të prizit. Shkla. Shkla. O, zi, jam disponim, s'kam që me thonë. Nuk e di. Jam disponim me zemër të mollë. Zdi, zdi që kam. Hec, zdi. Së kë faleminderit. U ljudhe valla. Natën e mirë njerë se po dal me pikope, me shukin tem da ursin, edhe njihemi. Po që keni, kalifshi mirë, gjumë të ëmbel, endra të bukra, njihemi njëse. Shkarik që në vedjen e fundit, është shumë super e komboa. Natën e mirë, bam na follow, ej! Hajtë se ju vyjë që shtë najherë, se sa të hiqë të ditë gjenë me po veç budalakina, kilimili, kilimili, hajtë, tonë. Se nimi ka dëshu zote Faleminderit shumë shumë kret dhe pasha rrët se i kena mujt kret Qo Së kë lula Vilda krejve krejve zhitia Auto zhitia Haj qo Se te prova Se te prova Se sa t'hi që të ditë gjenë me po vishë budalakina Kilimili kilimili Hajt, tonë, se nimi, ka dëshu zote Faleminderit shumë shumë kret dhe pasha rrët se i kena mujt kret Qo